Jemi sërish së bashku drejt për drejt nga hapësira e intervistës. Prezantohemi më njëherë të ftuarin e ditës. Me mua në studio është bashkuar zoti Shemsi Premçe. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni me ne, zoti Premçe. Përshëndetje. Është gjithmonë kënaqësi që i bashkohuni ekranit të Fax News. Më vjen keq që kësaj herë do të diskutojmë për një ngjarje shumë të trisht. Ne patjetër do të kërkojmë komentin tuaj të parë për atë që ka ndodhur në Potam të Himarës për të vijuar më pas me diskutimin edhe më konkretisht për sistemin dhe gjithçka nxorri në pajë tragjedi. Së pari kam dëshirë që nëpërmjet ekranit tuaj të shpreh familjes Avdia ngushëllimet e sinqerta edhe të marr pjesë nga dhimbja e saj familje. Se me të vërtet kam përjetuar një tragjedi, një ngjarje shumë të rëndë, jo vetëm për familjen Avdia, por për të gjithë miqtë, të afërmit dhe komunitetin e Tropojës. Edhe gjithë shqiptarëve. Fakti që unë kam thënë edhe më përpara që me dhjetra emigrant i lanë pushimet në bregdetin e Jonit dhe të Adriatikut dhe u bashkuan në ngjarjen e kopshme që pat familja Avdia. Sot dhe dje me qindra e mira familje emigrantësh kanë qenë në krah të Zotit Avdia. E po kështu komuniteti i Tropojës dhe i mbarë Shqipërisë. Sepse ajo ishte një ngjarje që pikëllon çdo kënd, jo vetëm atë që është familjar, por gjithë kënd që e merr vesh. Së dyti, ajo u kryej nga një punonjës zyrtar i shtetit me precedent kriminal, që organizata e policisë mban në gjirin e saj për shkak të një vendimi gjykate, për shkak të vendimit të gjyqtarëve të korruptuar shqiptar, por gjithsesi edhe juristët më të mirë që mundohen ta tregojnë si rast fatkeq, ajo është një ngjarje kriminale, se edhe pas ngjarjes, reagimi i oficerit policisë edhe i familjes oficerit policisë ndaj familjes Avdia ishte më se kriminale. Në këtë kontekst, duhet të themi, na ruaj Zotë, se me qëfar aventurierësh përplasësh në rrugë, në shoqëri, në lokal, në detë tashma, sepse që është e vërteta, jemi të ndërgjeshëm, ne që kemi punuar në organizatën e policisë, jemi të ndërgjeshëm që një pjesë, edhe pse e vogël në numër, e organizatës e policisë është tejet e inkriminuar me të gjitha llojet e inkriminimit. Qoftë në favorizimin e grupeve kriminale të kultivimit bimëve narkotike, qoftë për detyrat që bëjnë në interes të tyre grupeve kriminale për t'ju shërbyer në tokë në detë, sepse unë e argumentoj me faktin se mjeti me të cilin oficeri i policisë aksidentoi 7-vjeçarin, shkaktoi tragjedinë me të cilën po përjeton këto ditë e gjithë shoqëria shqiptare, nuk ishte mjet turizmi. Nuk ishte mjet për shëtitje në detë. Nuk ishte një mjet i agjensive turistike detare, bregdetare, apo lumore e breglumore. A ishte një mjet i operacioneve të shpejta. A ishte një mjet me dy motora, që e përdorin organizata kriminale për trafikimin e lëndëve narkotike nga bregdeti lindor i Adriatikut dhe Jonit për në bregdetin përëndimor në zonën e Italisë. Çka do të thotë që personat të cilët kanë pushtet, dhe sidomos kanë pushtet në organizatën e policisë, marrin guximin të mos njohin zonat kufizuara të plazhit, të mos njohin zona dhe të mos njohin normat të sjelljes me pushusit, e aq më tepër edhe si në rastin kur oficeri i policisë dhe familja e tij sille me arrogancë edhe pasi kanë mbytur 7-vjeçarë. Kjo është kulmi i inkriminimit të një shoqërie, kulmi i inkriminimit që ka bazën tek mbështetja që gjen tek shteti, sepse nuk mund të shpjegohet ndryshe që një oficer me gradën kryekomisar të sillet si vagabond, si vrasës dhe si bastard pasi bën vrasjen. Nuk ndodh në asnjë vend dhe as me asnjë organizatë kriminale që pasi vret sillet keq edhe me të gjallët.
mund themi se ishte i shokuar, kjo nuk është justifikim nga ana ime, por është një pyetje që më lind. Traumën psikologjike më së shumti duhet ta kishte babai i vajzës, familja e vajzës. Biles madje mund të ndodhte, larg qoftë, që edhe pushuesit e tjerë mund të reagonin si të ca vendet botës arabe për veprat turpshme të femrave, vendosin që ekzekutimin ta bëjnë me gjujtje me gur. Pra, oficeri i policisë meritonte ekzekutimin me gur në bregdetin e Potanit, pas asaj që bëri. Ndërkohë, ai ngriti kokën edhe tregoi arrogancën e të vetën edhe të pushtetit që ai zotron brenda pushtetit. Në këtë kontekst, ai e ka paramenduar, ai nuk mund të quhet vrasës nga pakujdesia. Ai është vrasës me dashje, sepse ai dashjen e ardhjes së veprës penale e ka filluar që kur ka guajtuar një mjet motorik për të cilën nuk ka dëshmi guajtimi, sepse nuk un jam i bindur që ai s'ka patent për drejtimin e këtyre mjeteve. Së dyti, kur ka kaluar kufizimin e bova notuese, sinjalizuese, kufizuese të bregdetit, edhe është futur në një zonë ku pushuesit bëjnë not, aq më tepër aty ku ka fëmijë. Dhe në këto kushte ai e ka parapëlqyer dashjen, sepse normalisht aty aksidenti normal që është më i mundshëm. Është një lloj si të hipësh në trotuar me makinë. Pak a shumë. Jo të hipësh në trotuar, po edhe më keq. Të shkosh edhe të gërvishish ato dritaret e nei lokali afër. Pra, nuk shkon krahasimi me asnjë rast. Ajo që kam shqetëson mua dhe do ta sjell në vëmendje të opinionit publik është qëndrimi që mbajnë institucionet shtetërore në raport me plazhin, në raport me turizmin bregdetar, lumor, liqenor dhe malor në Shqipëri. Po e keni parë ju organizata e policisë ende nuk po pastrohet, edhe me ardhin e drejtorit të ri nuk po pastrohet nga të inkriminuarit e vitit 2016, 2017, 2018 e me radhë, të cilët ishin në dispozicion të organizatave kriminale, deri dhe ata që punonin për llogori të geronëve e agronëve. Pra, çka do të thotë që e kanë kaq të vështirë këto drejtuesit e ri të Ministrisë Brendshme dhe sidomos drejtori i përgjithshëm i policisë që t'i fshi me një trëmt lapsit kush ka një cen në biografi në raport me favorizimin e grupeve kriminale. Dhe veprimtarive kriminale në Shqipëri duhet largohat. Po si ka mundësi që policia e shtetit nuk zotron as mbikëqyrjen e grupeve kriminale që vrasin nga tre vetë në mbikalimin e Fushkruajs apo në Kurbin, nuk mbikëqyrin as rregullin dhe disiplinën, sepse ne jemi mësuar të fajsojmë vetëm policinë e shtetit. Por në fakt, për rastin në fjalë në Potam, ka disa institucione, është Agjencia e Mbrojtjes së Bregdetit, është Ministria e Turizmit, e cila jep lejet për operatorët turistik bregdetar, i takson për shezlonat, për qadrat, për tjerat. Çfarë detyrimesh kanë ata? A kanë detyrim për kufizimin e plazhit, të cilin e menaxhojnë privatisht edhe marrin paratë pushuesve? Po pjesën që për plazhet publike, kush e ka detyrim kufizimin me bova notuese, sinjalizuese, kufizuese? E ka Ministria e Turizmit, e ka bashkia, apo e ka policia kufitare? Unë jam i bindur që e ka pushteti vendor, bashku me Ministrinë e Turizmit, kanë detyrat përbashkëta, se vjelin të ardhura. Atëherë, përse ne në fillim të sezonit, ose para fillimit të sezonit, ne jemi mësuar të shofim kryeministra, ministra, ministresha, me qese plasmasi, me thas të mbushur me pagure? Gjoja se po pastrojmë plazhin, është anë shumë e mirë për të sensibilizuar opinionin publik që ne kemi nevojë për plazhe të pastra, për të pasur sa më shumë turist. Po si ka mundësi që në Shqipëri në asnjë vit, në prill apo në maj, nuk mbahet një konferencë për turizmin, në të cilin të morin pjesë aktorët dhe faktorët që ndikojnë edhe në garantimin e kushteve ideale për pushuesit, të barazvleshme me ata kushte që krijon Malizi, apo që krijon Maqedonia, apo që krijon Greqia dhe Italia, por edhe në pikpamjet sigurisë. Kush bën çfarë? Si ka mundësi që lihen korridore për kriminalet, aventurierët, fëmijët e oligarkëve, oligarkët, të cilët vrasin njerëz çdo vit në bregdet dhe s'mban askush përgjegjësi? Kush i lejon këto korridore?
aq më tepër, jo vetëm për jet ski dhe për po themi motora uji apo barka me tenda, sepse për turistët, për çetit turist duhet të kesh tend. Ska fi që aksidentoi 7 vjeçare nuk kishte tend për hije. Po. Nuk ishte një anije me kushtet përshtatshme për të shëtitur grupe turistike. Për çfarë ishte? Për të prerë koka njerëzish. Kush i lejon këta? Pra, në këtë këndvështrim, Ministria e Turizmit, në bashkëpunim me Agjencinë e Menaxhimit të Bregdetit, në bashkëpunim me Policinë Kufitare dhe Pushtetin Vendor, duhet të përcaktojnë vendet ku janë, kush i kontrollon këto mjete, kur duhet të dalin, deri ku e kanë kufirin me dalë. Kryesisht në derdhen e ligji dhe vendimi i Këshillit Ministrave i parashikon këto, por në fakt nuk bëhet një konferencë apo një aktivitet ku të marrin përgjegjësitë secili dhe të kontrollojnë. Ne dje dhe sot nëpërmjet stacioneve televizive kemi parë me 10 patrulla në Bregdet dhe janë bllokuar kaq jetski e kaq motorra, kaq skafe. Pse nuk është bërë në muajin maj kjo? Pse nuk është bërë në qershor? Që të gjithë këto aventurier ta dinë që vendin, pse nuk është bërë çdo javë, ta dinë që po u futën brenda bovave, vendin e ke tek. Jo, filluan pak që me atë aksidentin që ndodhi në Jal, që u aksidentuai çifti, ka qenë thuajse e njëjti skenar se ç'bënin ca sekuestrimet jet skive kështu. Në mënyrë kategorike djej është raportuar, janë bllokuar 90 jet ski. Jo, 2-3 kanë qenë maksimumi se i kemi raportuar çdo ditë. Dje. Po, si ka mundësi që këto 90-a dhe këto disa 10-ra motoskafe dje u hodhën det? Jo, kanë qenë aty. Kanë qenë, pra do të thotë që ka shkelje të ligjit dhe të vendimit shumis. Po, po dikush është kushëri i deputetit, dikush është nipi i ministrit, dikush është i drejtorit të Agjencisë së Mbrojtjes së Bregdetit, dikush ka një mik në policinë e shtetit, këtu nuk ka mik. Jeta njerëzore në Shqipëri nuk duhet të kushtojë kaq lirë. Sa të mos i dhim se taskuj. Atëherë për të kushtuar më shumë jeta e shqiptarëve, po edhe turistëve tuaj që vinë në Shqipëri, edhe emigrantëve, edhe fëmijëve të emigrantëve, atëherë duhet që çdo agjenci, çdo strukturë shtetërore duhet marrë përgjegjësitë e funksionit. Deri tani zoti Prem, që kemi vetëm 15 punonjës policie të drejtorisë vendore për kufirin dhe migracionin të shkarkuar. Mendoni ju se përgjegjësia e vërtetë është ata kur një koleg i tyre është me pushime edhe shkaktojnë tragjedi të tillë për të gjithë problemit? Kjo ishte një lajfitje e drejtorit të përgjithshëm të policisë. Ose ishte një gest për të justifikuar para e prorëve të tyre, që unë kur ndodhin të tilla ngjarje, kaloj në ekstremitet. Unë e thash që në kryetherës, nëse ka organizata 12.000 punojnës policie, ne nuk mund të themi që janë të 12.000 të inkriminuar. Unë kam respekt për organizatën e policisë, dhe sidomos për punojnësit e policisë të thjeshtit. Ata që mbajnë gradën kryeinspektor, pra që janë niveli bazë i policisë. Por jo vetëm për këta. Ka me 10-ra dhe 100-ra oficera komisar, nën komisar, krye komisar, drejtues dhe drejtues lartë policie që janë të ndershëm, janë profesionistë dhe të përkushtuar. Por policia ka brenda rradhave të saj disa të privilegjuar dhe të favorizuar të politikës, të cilët edhe kur implikohen në veprimtari kriminale, si ato që përmendat në vitin 2016 të masivizimit të kultivimit bimë narkotike, për të cilët sot Shqipëria është mbjellur më shumë se 2016, pra 2022 është një vit para elektoral, se vitin tjetër ka zgjedhje, janë favorizuar grupet kriminale dhe patronazhistët me 10-ra e me 100-ra mijëra rënë bimë narkotike, duke filluar nga Malësia e Madhe deri në Sarandë dhe në Konispol. Edhe drejtuesit e policisë i dinë shumë mirë. Ka prej atyre që bashkëpunojnë. Në mënyrë kategorike kanë favorizuar në Shqipëri dhe shtëpitë e barit, dhe mjetet motorike në Bregdet për aventura dhe për qefet prishura të ndrequra nuk i kanë hallëgji të Shqipërisë, nuk i kanë emigrantët, po i kanë pronarët e parcelave të kanabisit dhe të shtëpive të barit. Dhe kështu rezulton, sepse oficeri aventurier që bëri krimin, para disa viteve është ndëshkuar se favorizoi kultivimin e 12.000 bimëve narkotike. Po mirë, gjykata e korruptuar e rikthej me një vendim. Po drejtoria e përgjithshme e policisë si i jep detyrën drejtuese në një drejtori të rëndësishme të policisë si Elbasani? Po ka qenë shef komisariati. Tani ne dimë si funksionon këto gjëra. Kjo është po pikërisht, pra unë argumentoj që një pjesë e mirë e policisë shtetit
kryesisht në nivele drejtuese është e inkriminuar dhe kam pas shpresuar dhe akoma shpresoj që drejtori I policisë, se s'quhet më I ri, Gledis Nano, duhet një herë të vetme ta mprej shpatën dhe të bëjë një reformë radikale për të mos lejuar më që organizata e policisë ti faturohen nofka të ndryshme pikërisht nga vendimtaria e këtyre njerëzve të inkriminuar. Pra nuk ka pse të morë faturë gjithë organizata e policisë për veprimin e 100 apo 200 oficerave të inkriminuar, të cilët duhet të shkojnë tek organizatat kriminale, nuk duhet të jenë brenda policisë. E kuptoj. Sa përgjegjësi ka policia, zoti Prenci, në këtë rast, në rast se ai që shkaktoi aksidentin nuk do ishte policë. Pra dua të them tek problematikat që çdo qytetar mund të hasi me mjetet lundruese në ujë. Cila është përgjegjësia e policisë? Kur e telefonojnë policinë? Për çfarë përgjigjet policia? Shiko, në fakt, për të qenë të sinqert, gjithmonë opinioni publik ndëshkon policinë e shtetit. Pa. Sepse shpresë më shumë kanë dhe policia e shtetit. Në rastin në fjalë janë disa institucione që kanë përgjegjësi. Policia e shtetit në këtë rast merr faturë vetëm nga të qenurit e autorit veprës penale që është oficer policie. Por edhe në aspektin tjetër, sepse kufirin, pra e demarkacionit ku përcaktohen rregullat dhe mundësitë për të kaluar dhe të mos kaluar, e kontrollon policia. Duhet ta kontrollosh tani në çdo stacion jo, plazhi nuk mund të lëm nga një policë. Jo. Ato e kanë e kontrollojnë regjimin e mjeteve lundruese, të cilat janë të licencuara apo pa licencuara. Pastaj kanë detyrime policia bashkiake, ka detyrime agjencia e mbrojtjes së bregdetit, kanë detyrime operatorët turistik, të cilat kanë marrë në përdorim disa segmente të caktuar. Prandaj dhe thash që Shqipëria ka nevojë për vizion dhe përgjegjshmëri, o qoftë edhe duke kontrolluar modelin e turizmit në Malin e Zi. Nuk ndodh në Malin e Zi kjo lloj aventure. Sepse policia, sido që të jetë problemi, ngrihet në lartësinë e duhur dhe atë mjetin motorik që nuk është për turizëm, nuk mund ta lejojë të futet e të bëjë aventura. E thot oficeri pas ngjarjes kriminale që mori supergjiro motori. Po pse justifikim është kjo se mori supergjiro? Po të mëshin supergjiro gjithë motorat e makinave në Tiranë do ishte bër gjak dynjaja. Kjo ai merr supergjiro kur s'din ta përdorish, përse e merr? Ai nuk ka të drejtë ta marrë qoftë edhe për të shëtitur familjen e tij. Që nga momenti që pretendon që e ka marrë për të morë familjen, s'ka të drejtë. Sepse ai s'ka një dëshmi kujtimi për këtill mjeti, për të dalë në det dhe pastaj për të shëtitur familjen, edhe pastaj për të bërë aventurën që e bëri brenda një zone ku bëjnë pushim turistët. Por, unë nuk jam këtu dhe nuk pretendoj që të përcaktoj fajësit. Normalisht e konsideroj një aventur që përfundoj në tragedi të oficerit policisë, sepse disa oficerë policisë pa përgjeshëm marrin përsi për të shkelin regullat edhe kur ecin me makinë, edhe kur ecin me mjetën në ujë. Por, gjithsesi, prokuroria ka për të nxjerrë me detaje, unë ta thash në qënë fillim, që ai lloj mjeti nuk është për turizëm. Përdoret për trafik, thoni ju. Ai përdoret për operacione të shpejta, pastaj a për trafik të qenieve njerëzore, a për trafik klandestinësh, apo për trafik droge, apo përdoret për probleme të tjera nga më të ndryshmet, këtë do ta nxjerrë prokuroria. Por një gjë jam I bindur, ai mjet nuk është për turizëm. Sa ai nuk është as jat. Ai nuk është as motobark me kushtet e përshtatshme për shëtitje të grupeve turistike, nuk është as anije me vela, nuk është as anije e cilësuara anije turistike. Në mënyrë kategorike është një mjet me dy motorra të montuar në pjesën e pasme, të jashtme, të pakurnizuar në mbrojtje, është një mjet vrastar. Është një mjet e cila përdoret thash për operacione të shpejta. Në këtë kontekst, përgjegjësinë duhet ta mbajnë të gjithë ato që e kanë lejuar që ai mjet të dalë në qarkullim. Të gjithë ata që e kanë licencuar, nëse është I licencuar, dhe nëse kjo një kompani e licencuar për turizëm, këtë mjet s'do t'ja lejojë për turizëm. Ka mjet të tjera për turizëm, ka mjet të tjera që kanë mbrojtëse tek sistemi motorave, por jo motorat e montuar në pjesën e jashtme të kontureve të gomonës apo të motobarkës. Pra në këtë kontekst, prokuroria ka për të përcaktuar shumë fajësi dhe shumë shkelje dhe shpërdorim detyre të gjitha institucioneve nëse
nuk ka kufizim me bova kufizuese të zonës, por ai ka shkelur dhe këtë, e ka shkelur pjesën e kufizimit. Pra oficeri policisë doman nuk pyet për rregullin. Ideja është një oficer policie që sheh që një plazh nuk ka bova, ndoshta duhet ta denoncojë që nuk ka bova dhe jo të futet mes pushuesve. Jo vetëm oficeri policisë, ne kemi parë vazhdimisht jet skit, motoskafet, motobarkat, motogomonët janë një rrezik permanent për pushuesit. Po, është vërtet. Qoftë në kohë kur deti është i qetë, qoftë në kohë kur deti është me dallgë dhe ato kërkojnë edhe ndihmë, ndoshta që kërkojnë edhe ndihmë. Të gjitha këto mjete kanë ca rregulla komunikimi, lundrimi, por dhe komunikimi me qendrën, nga ku ato menaxhohen, për faktin se jo të gjitha mjetet mund të përballojnë nivelin e dallgëve në det. Pra, duhet të ketë një qendër koordinimi. Personat e licencuar që i përdorin këta duhet të kenë vërtimi. Por nëse ai mjet do ishte për turizëm, ai duhet të ketë fakti që në të transportohen më shumë se 8 veta, ai duhet të ketë dhe duhet të ketë edhe salvagjende. Duhet të ketë edhe jelek shpëtimi, por duhet të ketë edhe një punonjës të specializuar të mjetit lundrues, i cili përgjigjet për gjithë trupën e turistëve që shëtisin në Bregdet. Pra janë shumë rregullat përcaktuar në ligj dhe sidomos në vendimin e këshillministëve që janë të detajuar. Jo, është i vitit 2014, mos gabohem, që mos nuk jam bajmë në numër, por që është shumë i detajuar, shumë profesional. Problemi qëndron që nuk respektohet. Unë, nga informacionet që kam marrë, kim mjet nuk futet në kategorinë e këtyre mjeteve të cilat përdoren për turizëm, dhe thash jo pa qëllim që ki përdoren për operacionet shpejta të grupeve kriminale, por dhe personi është një person me precedent penal në fushën e kriminalitetit, por dhe të favorizimit të grupeve kriminale për shkak funksioneve që ka kryer, dhe në këto kontekst, personat të tyllë është vështirë që edhe të menaxhohen nga policia. Ndaj edhe drejtori i policisë, drejtori i përgjithshëm i policisë, ka bërë, e thash lajthitje, sepse nuk mund të lësh pa buk 15 familje të punojnë zëtë policisë, brenda të cilëve mund të ketë shumë të pafajshëm, dhe mund të jenë punojnës policie shumë të mirë, për një papërgjithshmëri të një punojnës i policie i cili mbran gradën më të lartë se ato punojnësit e policisë të cilët i kanë dalë në liri. Edhe unë prandaj sa në vëmendje se çështjet se janë të vetmit që mbajnë përgjegjësi për këtë ngjarje, ndërkohë drejtori vijon punë, ministrat vijon punë, biznesi vijon punën, çdo njëri tjetër vijon punën. Pezullimi nga detyra apo përjashtimi nga rradhët e policisë me një të rënd të lapsit, pa i bërë një analizë përgjegjësie secilit ndoshta. Secilit, atje në vendimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë u tha që drejtoria e standardeve ka zbritur për të verifikuar rast për rast. Problemi është se publikisht ai ka vrarë 15 punonjës policisë, pavarësisht gradave që mbajnë, pavarësisht përgjegjësive ligjore sipas funksioneve të detyrës që mbajnë, ai i ka prerë me një tërënt lapsit gabimisht për mendimin tim, sepse punonjësi i policisë në radhë të parë personi që ka bërë vrasjen, është i favorizuar jo nga ata punonjësit e policisë, është i favorizuar nga drejtoria e përgjithshme e policisë që e mbajnë në detyra drejtuese dhe që e favorizojnë dhe e lejojnë duke e ditur që ai është person me precedent penal në disa fusha të kriminalitetit. Unë ju falenderoj shumë zoti Prençe. Edhe unë gjithashtu. Në studio për gjitha mendimet që ndatë me ne. Edhe unë gjithashtu. Të nderuar të rishikuesi, shkojmë tani në pak minuta publicitet.